Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Robert Ndrenika është një nga aktorët më të mirë të historisë të kinematografisë shqiptare. Ndoshta po të kishte lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai do të kishte qenë më i madh se Robert De Niro, i cili jo vetëm ka emrin e Robertit ton, por është gjithashtu me origjin shqiptare. Të gjithë kanë dashur mënyrën e tij të aktrimit, kanë dashur sjelljen e tij, zërin e mbi të gjitha, mirësinë që përçonte përmes imazhit të tij. Disa njerëz lindin për të jetuar përgjithmonë në memorin e kujdo. Por edhe pse të gjithë shqiptarët e duan, pak njerëz e din historinë e jetës së tij. Për shembull, a e dini që Robert Ndrenika ka qenë deputeti i Parlamentit shqiptar? Apo çfarë urren më shumë aktori? Sot do të flasim rreth asaj që nuk dihet në lidhje me aktorin aq të dashur për publikun. Për lajme të tjera interesante, bëjni subscribe kanalit tonë në YouTube. Robert Ndrenika ka lindur në 10 janar të vitit 1942. Familja e tij është nga fshati Vunoj i Himarës. Robert Ndrenika ka pasur një histori mjaft të bukur dashurie me gruan e tij Polikseni. Ai e adhuronte bashkëshorten e tij, por edhe ajo e adhuronte të shoqin, që e shoqëronte gjithmonë në prova. Por pasi Polikseni humbi jetën, Robert Ndrenika e vuajti shumë, aq shumë sa për 4 vite nuk shkeli më në teatr. Por në prill të vitit 2012, ai fitoi mbi vuajtjen dhe u rikthye skenës. Robert Ndrenika në vitin 1992, 1996 ka qenë zgjedhur si deputeti i Parlamentit. Por aktori e kuptoi që politika nuk ishte për të dhe vetëm pas një mandati e braktisi politikën. Roberti ka pasur më pas oferta të shumta nga partitë politike për të rreshtuar me ta. Ndrenika i refuzoi të gjitha ofertat, duke mos u përzier më kurrë me politikën. Në vitin 2012, Ndrenika i kërkoi falje familjes së Qazi Mulletit. Në këtë histori që lidhet me rolin tim të prefektit, mua më vjen keq dhe më duhet t'i kërkoj falje dy personave, gruas dhe djalit të Qazi Mulletit, që të dy ata pan një kalvar të padrejt vuajtjesh dhe padrejtësisht nëpër internim. Arratisja e vëllait nga vendi i shkaktoi jo pak probleme Ndrenikës. Në atë kohë, ai u hoq nga filmi Fije që priten pas përfundimit të xhirimeve. Kjo ishte një nga sfidat më të vështira që ju deshte përballet, sepse në atë kohë e gjithë familja rrezikonte internimin kur një antar arratise nga vendi. Në lidhje me gratë, artisti i njohur shprehet se ka qenë i rrethuar nga mamaja, motrat, gruaja dhe dy vajzat e tij, si dhe mbesa që ai e duaj shumë, Ana. Këto janë gratë e jetës time. Në vitin 1988, aktori i madh merr titullin Artisti i Popullit. Në vitin 2012, dekorohet nga presidenti Bamir Topi me urdhrin Nderi i Kombit, me motivacionin personalitet i shquar i kulturës kombëtare, artisti i madh dhe i dashur për publikun. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.